për Hasan Nasrallahun. Hasan Nasrallahu është lideri politik dhe shpirtëror i lëvizjes. Por lëvizja ka disa, ka një strukturë të posaçme. Parë njëherë kanë televizionin e tyre, që është një nga televizionet më të ndjekura, quhet Almanar. Almanar. E dyta, Hasan Nasrallahu thotë që unë jam... Kanë disa. Unë kam me origjinën nga familja e profetit, prandaj është klerik i veshur me xheza. Është dhe politikan, është... Unë besoj, po dhe ju që jeni arabisht folës, besoj që ky është një nga folësit politik më të talentuar që ka gjithë bota arabe. Më të mbaj fjalim pesor. Është... kanë grupin e tyre parlamentar, që shumë e rëndësishëm. Kanë patur ministrat jashtëm, ministra të rëndësishëm të ekonomisë, zonës kryeministra, edhe kryetarin e parlamentit Nabil Berrin që vjen nga Amali, prapë ta kanë kuzuar gjithmonë. Realisht Libanin? Dhe jugun e Libanit, jugun, pra gjysmën e Libanit e kanë kontroluar këta. Dhe sa herë ka patur përpjekje, për shembull në 2006-ën është vrarë djali i Xhaxhait, miku tim më të ngushtë tek Maronitët, i Nadim Xhemaelit. Pierre Xhemaeli, i cili ishte djali i ish presidentit Amin Xhemaeli, por vëllezërit Bashir dhe Amin Xhemaeli familje e njohur ishin të dy presidentat, dhe dy djemt u futën politikë. Nadimi që është edhe sot deputet që shoku im, dhe Pierre i cili ishte edhe ministër. Dhe Pierre Xhemaeli është dëshmuar që është vrarë nga një njësi operative e Hezbollahut, në gaboj u fut në pjesën jugore të Beirutit, dhe është vrarë. Unë pësa e shkojnë Beirut, ata kanë disa restorante shumë të mira peshku aty në zonën e aeroportit, në të pjesën jugore, dhe unë sa herë që ulem aty shkoj ha peshku aty, nga që mua më pëlqen peshku në jug Beirutit, dhe shof pistën e aeroportit që është në det të kësa ulesh, po sa herë që shkoj aty, mendoj, imagino njerëzit të më ulen dhe ngrije me avion këtu, në një zonë ku gjdo shpi është Hezbollah dhe gjdo shpi me gjas mund të ketë një raket ose një gjithë që mund të gjuhet tje. Edhe ka qenë dhe një dyshim i madh me që këshim për avionet të rrët në shkuar. A keni... Atyra një avion i Ethiopian Airlines para 11 ose 12 vitesh dhe ka patur dyshimet më dhaja dhe atyre që kush ishte, do të thëmë, brenda të avionit dhe urozua me raketë. Hetimi dhe tjetër gjë, po edhe atyre ka qenë çuditshme. Pra, leta themi, Hezbollahu është realisht gjysma e Libanit të sotshëm. Dhe së bashku me një kraha të krishterve, aty nga një parti politika, ata ishin në qeverisjet të përbashkët bashkë. Presidentin e zhjodhën. Presidentin që është edhe tani do më thënë që ishte, që është edhe një nga herojnë të luftës 82-shit, një general ishte i tyre. Keni njohur nga eksponentët e Hezbollahut, keni takuar? Thash, kam takuar deputet, ministra, janë publik, nuk janë të... Po, janë publik. Kanë dhe ata operativët e tyre të fshehur atje, por këta janë publik, nuk është se Hezbollahu në Liban nuk është organizat sekret, është organizat politike, publike, ma dje ka diplomat perëndimor që vinë, shkojnë, i takojnë, zyrtarisht, jo zyrtarisht, mbajnë lidhje, shkëmbejnë, bëjnë, po ata janë... Për të i kraut, ushtarak ata kanë edhe kraun politik shumë të organizuar. Kraun politik, ta thash, është problem, nuk bëndot në qeveri. Asë president, asë qeveri nuk bëndot Liban pa folur me Hezbollahun. Edhe kur ata nuk putën në qeveri. Lirë, ku qëndrën është? Në vitin 2013, kam qënë në Beirut, të kësa ishim bërë zgjedhjet, dhe në qëse do kërkojnë një nga videot e mija në Facebook, 13 o 14, se si feston të Hezbollahu rrugëve të Beirutit me kalash, zgjedhjet, po live, dhe më thëmë, para gjithë kamerat të botës, që është një realitet cilin bota nuk e pranon që ka humbur Libanin, që dikur ka qenë Beirutit, që ka qenë Parisi i lindjes mesme, e ka humbur pikërisë, sepse... Po, ndoshta nuk kanë do një linjë të fort, të ashpër, fetore, të zilet këta e ndjekin në praktikimin e... Jo, kanë, këta kanë dhe janë të shumë të fort nga kjo pikë pamir. Problemi e se këta kanë krijuar ekonomi shumë të fort. Do të shpjegoj pak unë të. Në luginën e Bekas, pjesën brënda që shkon nga Siria, të gjithë këto prodhimtarinë e verave që eksportohen përëndim i zotronë Hezbollahu. Të gjithë prodhimtarinë e hashashit që i shitet grupeve kriminale eksportohen Hezbollahu. Të gjitha sasit e mdhajat heroinës që prodhojnë e Iran,
që nuk kalojnë nëpërmjet Turqisë, vinë me avion në Liban dhe nëpërmjet anijeve kalojnë nga Libani me grupet kriminale në Evropë. E njëjta gjë me kokainën. Hezbollahu është shtruar ka fushat vetë të rritjes kokainës në Amerikën Jugore në që nga Venezuela lartë, ku edhe Ministri Financave të Venezuelës sot është nga një familje shumë e rëndësishme e Hezbollahut, sepse duhet dini që libanezët ka një diaspor të frikshme, besoj diaspora më e fort në botë, ja kalon në Amerikën Latine sidomos. Po Afrika, Amerikë Latine e tjerë, këto sistemet e pastrimit parave, të kriptove, të armatimeve, banka, prodhime e ilaçesh. Thonë është Hezbollahu. Po nuk është thjesht një grup të cilin jo, në mendjet tona është spektuar një grup. Hezbollahu, Hezbollahu përbën një organizat shumë të rrezikshme kriminalo, politike e tjerë, nuk mbaron, domethënë sa herë që dikush ka guxuar në Liban grek kok kundër Hezbollahut, kanë shkuar kanë vrarë, nuk është ka përfunduar keq. Ata e përzun Sadarin, ish kryeministrin e fundit, djalin e Rafik Arijet, edhe ai mu mbaj mend konferencën e fundit që dha shtypit, ishte gati duke qarë se isha në Beirut aty, isha me ministrin e brendshëm qeveristit, që me origjinë shqiptare me Moshnukun, edhe Sadari ishte këtu nga Afrika, ta zotroi. Do të thonë, ata sot për sot që flasim, ata janë padronët e vërtet të Libanit dhe nuk e se guxon kush të vjen këtu. Nasrallah, këtë... Hasan Nasrallah. Hasan Nasrallah. Mund të na thoni diçka ndë një histori për të... apo që e veçon diçka? Po, mund t'ju themi gjë që Hasan Nasrallah është njeriu i cili njëtë natës, dytë natës, t'i bjerë telefonit të liderit fetar të Ajatollahut në Iran, telefonit për Hasan Nasrallah në gjithmon i hapur. Edhe një natës, dytë natës t'i bjerë Bashar al-Asadit është gjithmonë i hapur. Edhe liderëve të tjerë në rajon, përveç mbretit edhe princit Arabisë Saudite, atit të Egjiptit dhe atit të Emirateve të tjerët, kur merë Hasan Nasrallah janë gjithë në dispozicion, sepse kanë dhe shumë para. Më thënë, shumë biznesmen të rëndësishëm nga botë arabe janë të lidur drejt për drejt me sistemin e Hezbollahut. Kini parasysh, do më thënë, Hezbollahu është një organizatë politike, ndërkombëtare, kriminale, ushtarake, gjitha gjërat që dushin prej 20 vjetësh. Nuk është pak të ekzistojë. Kanë edhe shumë projekte sociale me cilat mirën me... Kanë shumë, nuk ka nga në jugun e Beirutit, sa kalon urën që merë rrugën për në aeroport, ku është Sheraton Point në Beirut. Deri po që delë në Sajda, në qytet një jukë, është diçka Hezbollah, nuk ka shtetë. Edhe polici trafikut, që fëse mba një dikush trafikun aty është Hezbollah, është fotografia e Ajatollahut, është fotografia e ati klerikut që të thashë është dukur në vitet të djetë, Musa Sadr, po? Edhe është fotografia e Nasrallahut, nuk është se ka fotografi tjetër aty.